prish se vini në një tjetër video këtu të kanali im. Për gjithë ata që nuk më njohin, unë jam Jonida edhe sot do t'ju marr me vete. Kam disa gjëra në mendje se çfarë duhet të bëjmë sot. Së pari unë ngrita shpejt, Aron po flegjëm akoma. Unë ngrita shpejt edhe vajta se kemi një dhomë këtu, Sofito quhet, në vend kemi kantinën, kemi Sofiton. Edhe kemi një vend, është si tip Papafingo, je nuk e di. Edhe është një vend që mbajnë këto gjërat që nuk na duhen në shtëpi dhe shkova mora pak valixhet që në mëngjes, sepse duhet të filloj që të bëj gati valixhet. Edhe sepse unë fakt nisem të dielën tjetër, po doja që të bëja një valixhe gati, në mënyrë që ta dërgoja më përpara me autobus, sepse kam vetëm 8 kg dhe të dy me Aron 8 kg, nuk e di se çfarë mund të fut brenda, nuk më dalin të fut as rrobat e banjës. Janë shumë pak. Kështu që vendosa që të dërgoj një valizhe para me gjitha gjërat që më duheshin, edhe duhet të blej akoma disa gjëra sepse nuk i kam bërë gati fare, nuk e kam filluar fare valizhen. Duhet të shkoj të blej disa gjëra për Aron, gjëra që duhet i marr me vete, rroba jo sepse nuk ka nevojë, se ja kam blerë gjithë gjërat që duheshin, rroba, sandale, këto gjërat ja kam marr, por doja të merr disa ushqime, disa gjëra merenda, gjëra kështu, sepse nuk dua të blej asnjë gjë në Shqipëri, përveç se çmimeve që nuk i gjen dot ato që unë përdor këtu. Por nuk besoj do me thënë të kualiteti ushqimeve, nuk duaj që të vete atje dhe ta smur, duaj që të vete dhe ai të konsumoj gjitha gjëra që ka konsumuar këtu, do me thënë që mos ta bëja të ndryshimin e ushqimit, mos të ketë probleme me organizmi, kështu që doja dërgoj që këte e gjërat kryesore, edhe kështu duhet filloj t'i blej. Nuk i dërgoj bebelinot si që dërgova vitin e parë, sepse në fakt në Shqipëri vitin e parë ato që i mbarova, ato që dërgova, edhe mundesh të blija një pako atje, një pako Pampersa, edhe u gjitha shumë mirë me ato në fakt. Ishën shumë të mira edhe besoj se doja marrë gjitha në Shqipëri këtë vit. Dhe pse po mendoj që e di që është pak shpejt, se Aron është vetëm 18 muajsh, po duaj që të filloja vashavashe të i heqë bebelinon, edhe po mendoja që të filloja pak në Shqipëri, duke që nëse jemi gjithkohon jashtë, do vemi në det tërditën, do mundojmë që ta heqë bebelinon edhe mos ta lë tërditën si që bëj këtu. Do me thënë do filloj avashavash gradualisht, dhe i sa të kuptoj që aji është gati, se në fakt është dhe pak i vogër për ta heqër. Po që do provojmë njërë në Shqipëri, në qofë se shikoj që aji është gati, do vazhdojmë kështu, do me thënë, qofë se jo, do ta lë akoma për një periud, pak ndërsa doj 2 vjeqë. Se për shembull Aron nuk thot tani kur e bën, domethënë ndonjëherë thot mbasi e ka bër, por nuk thot para, kështu që do kem një rrugë shumë të gjatë për të bërë. Nuk e di nëse ju keni fëmijë të vegjël edhe keni eksperjenca të tilla, më shkruani aty te komentet në çfarë moshë ja keni heshur bebelinon bebit edhe çfarë lloj metodash keni përdorur. Se unë në fakt nuk e kam ide fare nga kjo temë. I kemi blerë një, si quhet, për të bërë pipin, një uturak të lezetshëm, në mënyrë që ta shikoj edhe ti duket si loj të ulet, po që nuk i intereson fare, mbam vetëm për të luajtur. Po që më shkruani aty te komentet nëse ju keni përdorur ndonjë lloj metode, nuk e di, që mund të të ndihmoj ta heqësh më shpejt, ose më shkruani nëse është shumë shpejt për ta hequr, duhet të pres akoma, nuk e di, domethënë. Po që të shofim, edhe kështu, do dalim pastaj se shkojemi në fakt të këneve, kështu që mendoj që të bëja nojnë gjë për të ngrën, edhe nojnë salat, nojnë kuskus, salat orizi ose kështu, edhe dëmi me Aron të hamë të parku, po presje të zgjohe, do filloj të gatuaj tani, të bëja nojnë gjë për të ngrën, por me para doja që të shkoja pak të rinovoja atë testerën e doktoreshës, sepse më ka skaduar bashkë me permesën, po tani që permesën e rinovova, mund të rinovoj dhe testën e doktoreshës. Kështu që do vete ta bëj sepse më duhet për të marr disa gjëra, disa receta, kështu që duhet që vete të bëj dhe atë dhe pastaj besoj se do vemi të blejmë disa detersiv për shtëpinë kur të vi Olti, sepse nuk kam asnjë gjë, më kanë mbaruar pothuajse shumica, kështu që do vemi të blejmë disa gjëra. Unë vete në një vend që nuk e di, nëse jeni këtu në Itali duhet ta dini, quhet Risparmio Casa. Edhe ka vetëm detersiv për shtëpinë, asgjë tjetër, nuk ka ushqime, domethënë ka vetëm gjërat për të pasturuar shtëpinë, edhe vemi atje një herë kaq herë se gjoja kushtojnë pak më pak, pak a shumë njësoj me dyqanet e tjera janë. Edhe më vonë ndoshta mund të çojmë pak Aron tek një park lodrash për fëmijë që është me pagesë, të kaloj pak kohën atje. Edhe kështu do t'ju marr me vete, kështu që qëndroni këtu për ta parë gjithë videon. Unë ndërkohë tani do vetë të bëj ndonjë gjë për të ngrënë, sapo flarun, pak të përfitoj nga rasti.
se nuk po flë mirë dhe ai këtë periudhë. Një ndër arsyet që nuk kam bërë dy video në javë, që ka thënë, është sepse ajo nuk ka qenë shumë mirë, vetëm në grindej, se i kanë dalë të dyja dhe mballët këtu poshtë, një këtu dhe një këtu. Edhe këto dy javë ka qarë shumë, vetëm donte në krah, është bërë shumë i bezdisur, edhe e di që ka nga dhe mballët, se është një fëmijë që nuk është i bezdisur, po vetëm ka qarë këtë periudhë dhe kur e shikoj ata ashtu, asun si jam mirë, si gjitha nënat, as diskutohet. Edhe nuk kam pasur mundësi të filmoj, nuk kam pasur oreks të filmoj edhe oreks të editoj, sepse Aron flinte vonë edhe grindej, si që thash. Kështu që ma falni, jam një mami edhe gjitha mamat e kuptojnë këtë situatë, po shpresoj shumë që kur t'iki në Shqipëri të arrit të editoj më tepër, të editoj, të filmoj më tepër, se editimi është një gjë tjetër, se besoj se do kem dhe ndihmë atje. Në Shqipëri është një gjë tjetër, se ke ndihmë, ke kusht, kujt t'ja lësh, për shembull kam motrën që është e vogël edhe merret me kënaqësi punën si teze, kështu që kur vemi në Shqipëri shpresoj shumë që të filmoj e t'ju tregoj diçka nga jeta ime, por tani pa humbur fjalë, pa humbur kohë, do shkoj të gatuaj derisa të zgjohet e do shikojmë pastaj kur të dalim te parku. Sa po erdhëm këtu te parku që kemi poshtë shtëpis, mora bukur me vete, bëra një sallatë orizi me shumë gjona brenda. Edhe të njëjtën që po ha dhe Aron tani. Mos e mbyll, amore. Mos e mbyll. Po që të hash me këtë pamje, domethënë është super. Buana. Ne sa po hëngrëm bukë dhe jemi futur këtu brenda te kjo pishina, në fakt tani është bosh, se s'e kanë mbushur akoma. Edhe Aron po luan këtu. Aron. Aron. Edhe kështu do rri dhe pak, do pres që të luaj dhe pak të lodhet, edhe pastaj do mundojmë që ta vendos në gjumë në karrocë, në mënyrë që qetësojmë dhe unë domethënë një orë. Edhe ndërkohë po bëj fluckat, jam e vetmja këtu në këtë giardino, se nuk ka njerëz, se tani është dhe ora drekë dhe zakonisht janë në punë, në shkollë, kështu që s'ka as fëmijë asnjë, edhe është një qetësi absolute. Hajde pak. Çfarë po bën ti? Li. Un plasa, nuk e di, është super vap. Edhe qysh nuk lodhet ky fëmijë, unë nuk e di. Andiamo a fare nanna? Këtu ka njerëz si po marrin rreze dielli, janë me kostum bajnoje. Nuk e di si bëjnë, domethënë të marrësh rreze dielli në këtë plasje. Vdes. Un kam veshin papan të shkurtra. Edhe një bluzë të zezë, po puca zvape, se janë të gjitha të zeza. Vlevat e AKM, disa gjëra për Aron, po ja u tregoj tani sepse duhet t'i hedh për t'larg, këtë jo sepse këtë ja kam rënë përpara. Doja t'i hedhja për t'larg, kështu që do u tregoj tani. Bleva këto pantallonat, janë shumë të lezetshme, pastaj edhe ngjyra është super e bukur. Nuk e kam provuar akoma, po shpresoj që t'i bëjnë sepse janë 12 deri në 18 muajsh, po që kanë dhe elastik këtu brenda që mund t'i ku e kanë? Që mund t'i ngushtoje, ja e kanë këtu, kjo pjesë elastikut, edhe i mora dhe dy këna tjere, janë shumë të thjeshta, nuk kjo e, është e thjesht fare, ndërsa kjo është pak me lezetshme për behar, edhe këto kushtonin 10 euro të dyja, edhe pantalonat kushtonin 7 euro e 99, kash, po ja hedhë vëtë lare, pas të e përvi të regoj shpezën tjetër që bërëm vetëm me detersiva. Okej, ne vajtëm bërëm pak shpes me detersiv, vetëm me gjëra do me thëmë për pasua shpine, do jo të regojtë se qëfar morëm. Atëherë, morëm 2 Lenor, kjo për, max, për, kjo për masa XXL, një është ai Lenori klasike dhe kjo është Lenor Capri.
nuk del asnjëherë Lenori, kështu që e blej gjithmonë. Kjo është në fakt antikalkare për banjën, e përdorim shumë për banjën sepse tanto për sobën përdor zgrasatoren. Një ilaç për pllakat nga ky fabulos, është më mirë. Ktu ka. Kjo është ajo banjos kyme që përdor unë, është e Dove. Nuk i kisha provuar ndonjëherë këtë me koko, kështu që thash ta mirja. Tani, po ju tregoj dyqanin me që kam qeset këtu, nuk e di, nëse jeni në Itali duhet ta njihni si dyqan, quhet Risparmio Casa. Edhe ka disa dyqane të ndryshme në Itali si ky dhe ka gjëra goxha lirë në fakt. Mora një Dixan ilaç plur për rrobat. Këtu janë këto lametet e Venus, janë 4 copë brenda. Mora pastaj një pako nga këto taset që kanë të ndarë këtë pjesën këtu, janë 4 tase më duket, po. Edhe i mora më shumë për në Shqipëri që t'i dërgoj, sepse mund t'i marrim dhe me vete për shumë për të bërë hamburger, për të bërë tosta dhe t'i marrim me vete në det. Edhe ushqimin e Aron për shumë mund t'a futës këtu, t'ja ndaj për shumë but, se mund të ndajet. Edhe do t'i dërgoj në Shqipëri këto, sepse atje përveç se kushtojnë kushtet disa sa, po nuk kam kohë që të vete të blej në për vende. Tjetër, kjo është qese guzhine, po e hoqa nga letra se më zinte shumë vend. Një çili. Këtu ka pastuse veshësh për Aron. Janë këto me këtë kokën kështu. Mora një shampo. Mora këtë shampon që përdor unë, Sunslick, po nuk e kisha parë ndonjëherë këtë formatin, duke se tani ka dalë kësi. Edhe vitamina B5, kolagjene, do më thënë shumë e mirë për flokët, nuk e di kur ta provoj, se ka provoj ndonjëherë. Mora dy nga këto antidjersat, një me këtë lloj, ky e verdha, nuk e di, nuk e kisha provoj ndonjëherë këtë. Edhe këtë që marr zakonisht, Infazil, shumë e mirë, më pëlqen. Tjetër, çfarë kam marr tjetër? Morëm dy nga këto tapa të shisheve, se asnjëherë nuk na dalin. Pastaj mora një balsamo për flokët, nuk e di as këtë se kisha provuar një herë, i Schwarzkopf, e kjo marka Gliss. Nuk e di kur ta provoj, besoj se do ju them. Edhe këtë VCM për banjën, çfarë kam marr tjetër? Atëherë kjo është për aromë për shpinë. Unë mora vetëm këtë karikën, sepse kam atë aparatin, kështu që do t'a provoj. Edhe mora dhe këtë borracën për Aron, është termos. Edhe këtë e mora që t'ja marrë me vetë në Shqipëri, sepse mba në ingo gjatë të ftot brënda. Edhe i morëm dhe një dy lodra për Aron, edhe kash, nuk morëm e gjë tjetër. Kjo ishte shpeza vetëm e detersiva. Nuk mora shumë, sepse kisha marrë në fakt. E doja t'ju tregoja, nuk këtë besoj ta kem skondrinën këtu. Por, arxuam 100 euro. Kash pak gjëra 100 euro, nuk e di do me thënë. Morëm dhe këtë, se arrua t'ja u tregoja, kështë vendosur jashtë. Nuk hapet me një dorë. Janë këto kapsulat Dixan. Edhe i marrë se i putë në lavatri që janë shumë të mira. Edhe kash. Okej, unë po bëjmë gati sepse do dalim për dark. Edhe, nuk e di, kam 5 minuta ko për të bërë gati, jo më shumë. Po i shpërndaj gjitha me dorë kështu me vrap me vrap. Nuk e dilim që do të dilim. Kështu që nuk e kisha menduar të bësha gati për para. Edhe mos e bëni këtë idiotësi që po bëj unë, po më besoni që s'ka vërtet kohë. Sa të bëjmë, do dalim do vemi në një restoran që bëjnë gjiro pizza, do me tani që porosit, o zotë, të skandal, që porosit pizza sa të duash. Edhe jemi shumë vete, jemi dukut e 10 vete, se janë dhe shok të altit me gratë dhe me fëmijët. Kështu që po mundohem të bëjmë gati, kështu me vrapë dhe me vrapë, mos të dukem një fantazëm. Nuk do bëj në i make-up u shëti se qfarë, po të pak të mos të shumë njerëzit. Pse kur jem e vones të umbe gjithë gjë? Okej, bazën si kur e bëra pak shtuëm. Me vrap edhe me vrap. Okej, baza si kur u krye. Dhe një të vendos pak terra, nuk e di kjo. Për të mbajtur fondantintën në vend që mos të bëhet fytyra më e yndyrë.
shumë pak contouring, blush, bronzer, se tash blush, si i thonjë kësaj. Sa u lodha. Nuk e dim, jam bërne këto flokët si lesh, nuk di se çfarë t'ju bëj. Atër për sy do përdor këto tone këtu që të qëndroj të jem sigur të mos të gaboj, edhe po i përhap kështu me vrap edhe me vrap. Nuk është një make-up tutorial, se po bëj çdo gjë gabim, po kur nuk ke kohë, të bën halli, do të thënë. Okay. Ok, vendosa pak kështu. Edhe vendosa maskarën e prap. Ok, sut janë këto. Vendosa pak këtë të hudës, këtë shkëlqysin. Se nuk do të ngarkoj shumë, se duke qënë se po luem skandal, pak në mos të duke, dhe po luem vakej. Një shkëlqim do me të vogël. Keno pinira. Per favor, me dikero, pino për bari, e falë dhe ua në duore të ri, në në si të la diken. Ok, tani duke pak më të shëndetshëm flokët. Do me thënë si shabë në një herë gati për 5 minuta flokët edhe me kapi. Edhe veshjes, edhe u veshja tani. Këtë fustani kam marrë të Shein. Po do ju bëj një video me gjitha produktet që kam marrë të Shein, me gjitha robat. Po presë të më vinë se nuk e di pse mi kishë ndarë në dy pako të ndryshme. Edhe me erdi vetëm ky. Kur të më vinë gjitha do ju të regoj se qëfar bleva. Edhe... Ok. Ato sa skandal që jam. Ku do vete unë kështu? Përse mos këtë njerës rrugës që të më shikoj. Po, nëse këta vëthët në gjurë florit, shkojnë që me fustanin. Posh fustanit, kam veshë pantalonat të shkurë, tra. Ati ku do vetë, mja i restoranti ka dhe atë që mund të luajnë fëmijët, sepse janë tre beba të vegjër në një të moshë, kështu që nuk mund disha fustane dhe të luajnë me arën atje, kështu që ka vesh pa në poshë dhe po ngritë fustanit këmë pantalona. Nuk e di dhe kur vemi në park shumë që vendosë se vesh fustan, vesh gjithë në pa në poshë. Se jam më e... jam më rahat. Se dhe të ullesh të ngrijesh që në të ertë, marrë sharon kra. Arën vjen nga mrapat në ngritë fustanin, se fustanin kështë di se qaj luket. Kështu që dyhen pantalonat poshtë. Ok. Vabe, në regull jam gati. Ja, ky është fustani. Ku i staron? Ku i staron? Je bërë shumë i bukur. Je bërë i bukur ti. Manda më bacino, Aron. Dove è Aaron? Cos'è Aaron? Aaron. Aaron. Cosa do hai tu, amore? Dammi un bacino. Dammi un bacino. Anch'io. Anche perché lì ci sarà Logan. Aaron, sì, Aaron. Dai, te. Cosa ha fatto stavolta? Abitudine. Il buono del film era Jackson. Anche questo giro l'ho fatto per l'ultima volta, la storia che il cattivo è un dinosauro genetico che non è pagato. Quindi per tre film di fila hanno fatto proprio la stessa storia.
avuto un'ottima idea, Iulia. Ne. Nessa pombaruam, vai ti von fac che mi ingrossi terra. Dove ban cam mie iau și popui. Și popui biciclete de gis sacrifice ne iau să un bida în ia nat. Gjithë se si tani po këthejmë në shpi se Aron i vjen shumë gjume dhe beba do një të flinin, kështu që këtu ta bëja mbylljen e videos edhe si gjithmonë shpresoj shumë që të qemi një video tjetër. Ciao!